Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Me gojen plot dhe kokën ulur u kërkoi falje të gjithë shqiptarëve që janë torturuar nga kadastra. Ishte kjo deklarata e kryeministrit Rama, teksa njoftoi se nga e hëna mbyllen të gjitha sportelet fizike të këtij institucioni. Ditën e hënë, në datën 3 korrik, kadastra nuk është më e aksesueshme për publikun dhe për askën tjetër. Nga e hëna në 3 korrik, askush nga ju nuk mund bëj asgjë kadastrë. Dhe do juftoj ta provonit dhe të shikoni që nuk do arriti të bëni gjë. Pse? Sepse askush brenda kadastër nuk do mundet dot t'ju përgjigjet. Edhe sikur doj. Asnjë nga kushurit që keni futur në kadastër, asnjë nga miqtë e miqve që keni futur në kadastër, asnjë nga ata të cilët janë futur në kadastër se me demek kanë vënë jetën për Partinë Socialiste, nuk do ju përgjigjet dot. Pse? Se s'do ketë gjendor. Rama tha se shërbimet online zhdukin çdo mundësi korrupsioni. Nga e hëna tre korrik, kadastra do të jetë një makineri digitale. Dhe punojësit aty brenda, të cilët një pjesë e them me shumë kënaqësi kanë filluar të kërkojnë largohen, se nuk kanë më asnjë mundësi të bëjnë asgjë tjetër përveç se të bëjnë punën e tyre përpara një kompjuteri, nuk e devijojnë dot në asnjë drejtim sipas dëshirës. Nga ëna tregorik nga dasër nuk mund të ketë më zgjidh ti se kujt do t'i shërbesh, nuk e zgjidh dot. Nga ëna tregorik punojësi i kadastrës në Shkodër do të ketë përpara në kompjuter si t'ja nxjerrë algoritmi raste për trajtuar për një pronë në Delvin. Punojësi i kadastrës në Gjirokastër do t'i dalin kompjuter për trajtuar rastin e një prone në Tropoj. Dhe askush nuk do të gjej dot fillin se si trajtohet prona përveç makinerisë digjitale që do t'i përgjigjet përmes një sistemi elektronik kërkesat e qytetarëve. Qytetarëve u bëj thirrje të mos shkojnë më në kadastër se nuk i pret më askush. Por punonjësit e kadastrës digjitale do të ketë rritje page. Rritja e pagave të kadastrës do të jetë shumë e konsiderueshme. Sepse punonjësit e kadastrës duhet paguhen nga shteti dhe jo nga qytetarët. Dhe për këtë kemi diskutuar, kështu që unë përfitoj nga rasti që t'i bëj apel të gjithë atyre që janë profesionist në ato profesione që kadastra kërkon që të aplikojnë sepse realisht janë të domosdoshëm. Natyrisht brenda kadastrës ka plot njerëz që e din punën. Shpresoj që një pjesë e tyre të mbeten. Kush do t'iki do t'jetë më shumë se sa i falenderuar që po shpëtojmë prej ti. Shefi i qeverisë pret shumë dorëheqje. Është një revolucion jashtëzakonshëm që na shiron të gjithëve, pres dorëheqje masive nga kadastra dhe nga ana tjetër drejtoria e ka shumë të qartë. E para, punojësit e kësaj banke duhet të jenë bankier, jo banakier. Prandaj do t'ju lutem shumë mos të bëni më asnjë ndërhyrje për askën, se ky na ka sjell kaq vota, ai na ka sjell kaq vota, se ky na ka dhënë fitoren, se ai na ka dhënë triumfin, se pak të nuk fitonim dot, se duhet edhe ai, se është një faktor atje, po janë edhe dy faktorë të tjerë që duhen ndihmuar, se ata tre të tjerë. Teksa prezantoi reformën në kadastër, Rama bëri përgjegjës qeverinë, ministrat, deputetët dhe kryebashkiakët për pengimin e transformimit të kadastrës, duke e kthyer atë siç tha në një folje qokash. Ish presidenti amerikan Bill Clinton do të vizitoj Tiranën më 4 korrik. Presidenti i 42-të i SBA-ve, i cili shërbeu nga vitet 93 deri në 2001, bëri në Shqipëri pikërisht në ditën e pavarësisë së SBA-s. Clintoni gjatë kohës së mandatit të tij si president i shtetit më të fortë në botë, ndikoi në miratimin dhe realizimin e vendimeve të OKB-s për ndërhyrjen e NATO-s në luftën e Kosovës në vitin 99. Incident në kolegjin zgjedhor ku po rinumërohen 18 kuti të Kuçovës, kandidati i bashkëfitojmë i cili pretendon dhe parregullsi në procesin e numrimit të votave në këtë bashki Lefter Maliqi, ka ofenduar sekretarin e përgjithshëm të KQZ-s Ylli Merkaj. Gjatë një ndërprerje të seancës, Merkaj u konfliktua me Maliqin, që po filmonte me telefon dhe ka shkëmbyer akuza deri në përdorimin e fjalëve hajduta po rrugaç.
Viti akademik 2023-2024 nis më 2 tetor, ministri i arsimit konfirmoi se maturantët s'do të kenë më 3 raunde regjistrimi, por 2. Ulje e numrit shkurton kohëzgjatjen e procedurave për aplikim në universitete. Pas raundit të dytë në programet e studimit ku kanë mbetur kuotat e lira pranimi, kandidatët që kanë aplikuar në Jellbenja mund të vijojnë të regjistrohen drejt për drejt në IAL deri në plotësimin e të gjitha kuotave. Spaku urdhër arresti për oficerin e policisë gjyqësore pranë prokurorisë së Tiranës, por Fatbardh Lala është larguar jashtë Shqipërisë. Ai akuzohet për ushtrim të ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe për zbulim i akteve ose të dhënave sekrete. Sipas hetimeve të SPAK, oficeri kishte marrë përsipër të ndërhynte tek prokurori dhe gjyqtari i çështjes për të pandehurin Ermir Llagaçi. Situata në fushën e mbetjeve në Vlorë vijon të mbetet e rënduar edhe sot, nga dje fusha e mbetjeve është përfshirë nga flakët që dyshohet të kenë qenë të qëllimshme. Forcat zjarfikse kanë qenë gjatë gjithë natës në vend ngjarje në përpjekje për të shuar flakët. E gjithë zona përreth fushës së mbetjeve është mbuluar nga tymi. 11 persona janë vënë në hetim nga policia e Durrësit nën akuzën e shfrytëzimit të fëmijëve dhe nipërve të tyre. Të miturit ishin të moshës nga 2 deri në 13 vjeç. Ata përdoreshin për të lypur tek qytetarë të ndryshëm në qytetin bregdetar të Durrësit. Franca miratoi një projekt ligj që kërkon që fëmijët në moshën 15 vjeç të marrin pëlqimin e prindërve për të përdorur platformat e mediave sociale. Projekt ligji kaloi një zëri në Senat. Platformat e medjave sociale do duhet të përdorin një sistem për të verifikuar moshën e përdoruesve dhe nëse të miturit kanë leje nga prindrit. Platformat që nuk respektojnë rregullat mund të gjobiten deri në 1% të xhiros së tyre në mbar botën. Lajme nga bota. Bashkimi Evropian do të nxjerrë euron digjitale nga viti 2027 si një përgjigje ndaj dyndjes së kriptovalutave. Euro digjitale nuk mund të konvertohet në para. Një vendim përfundimtar do e jap Banka Qendrore Evropiane në fund të këtij viti, sepse do të jetë kjo bankë që do e mbështesë. Hungaria kundërshton planin e Komisionit Evropian për t'i dhënë më shumë para Ukrainës. Budapesti tha se nuk është i gatshëm të kontribuojë me para shtesë për të financuar kostot e menaxhimit të borxheve. Unioni ka njoftuar më herët se do t'i japë Ukrainës një pako me 50 miliardë euro për periudhën 2024-2027. Ministria e Brendshme franceze deklaroi se 249 policë dhe gjandarë u plagosën në trazirat e mbrëmshme në Paris. Kjo vjen pasi ministri i Brendshëm i Francës tha se forcat e policisë ju përgjigjen me guxim dhunës së paprecedent të protestuesve. Trazirat nisën pasi një oficer policie qelloi një 17 vjeçar, i cili refuzoi të ndalonte për një kontroll në periferi të Parisit. Ndoqet një përmbledhje kryesore të lajmeve të ditës, unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.